Për shembull, ky fëmijë sot ka nevojë për këtë dhe do plotësoj këtë nevojë. Dhe qeveria ka nevojë bujqësia te bujqësia, ka nevojë te pleqëria, se pleqëria pruri këtë rini o derman. Po kush e pruri këtë rini? Po pleqëria, more, pleqëria e pruri. Prandaj investo te pleqëria që të mësoj rinia në çapat, jo do ta bëj qeverinë të tërë të re, ja e bere më për ça kulture ka ajo, more. Zegjeni, ajo tjetra, uj për piftë dhe ajo e Vlorës. Ja, dhe një sekund. E, edhe i thoshte që, ça doni ju henën të zbresun? Jo henën, mo, jo henën, respekti për baban, për nenën, për të gjithë, moj të ngrënë dheu. Edhe një fjalë. Ndërsa Ballukja, paguante 10 milion për të larë makinën. E ka 10 milion edhe kujt ja paguante ministrit të brendshëm. Dhe kush e lante, kush e lante, e lante Enver Hoxha. Hajdut xhepash E lante makinën e Ballukes. Djeri ilaçe të kontrolluara, moj, që ky pensionist të rrojnë dhe 5 ditë, se tërë të mali do vem, po të vem kur të na vi, jo të na smurush ti. Kaq, ju falenderoj. Ju falenderoj të gjithë. Vetëm dy gjëra.